Shkolla në ndjeqare publike Ismail Qemali e ka njësur vitin e rjerësimor duke respektuar masat kunder Covid-19. të mëdjet. Mësues dhe në zënës kanë zbatuar me rigorozitet gjitha regullat në kuadër të mbrojtjes të shëndetit. Drejtori kësej shkolle konfirmon se si janë martë gjitha masat e nevojshme si pas protokolleve shëndetësore për një vit arsimor të mbarë. Mund të themi që Këj vit me gjithë vështërishtit pandenimike, fillojnë të gjitha parametrat e parashikuara apo pa urdhëruara nga masërëja. Duke qenë një shkollë me një numër të madhë në cënsis, ndonë se me një tunë, për të respektuar parametrat për mbrojtjen anti-Covid, jemi detyruar që të punoj me dy turne. është një zhvillim që me gjithë prindrit e ka njohur, Për duke qenë se kam problemet e ndryshme të lidhura me punësimin, të lidhura me kujdestarin e fëmive, kemi ndeshur në pak si ajësirat vogla, por përgjithsisht janë të ndërgjejsuar që kjo është e vetë mja zidhje, sepse të për shëndetin e fëmive dhe të stafit pedagogik, pa dushim që duhet realizohen këto parametra në mënyrë që edhe të kemi sigurin, sigurin shëndetsore. Në kuadrë të elementet të tjerë, mendoj që nuk kemi pas probleme. Të gjithë mësuesit e shkollës Ismail Qemali jam vaksinuar të animë, pjesa më e madhe tyre me të dyja dozat. Një përqindje e vogël kanë pas vaksinim të vonshëm për arsujet të ndryshme shëndetësore, po në masën bi... 95% i kanë kaluar të dy vaksinat, nërsa pjesa tjetër është me një vaksinë të lidur me kushtet shëndetësore të tyre, me probleme shëndetësore. Synimi për shkollën në nëndjeqari Ismail Qemali është që mësimi të zhvillohet brendet gjitha standarteve të mësim dënjes dhe mësim dënjes. Numëri në ka vetëm një dukuri që ka një ardhje, e kemi qënë detyruar të nën presion, kemi qënë detyruar dhe ti pranojnë ka ardhje nga shkollat të në fëshatërët të ndryshme që besoj dhe rezikuar për të mbyllur por nga që janë vendosur, janë akomoduar në rajonin tonë përgjithsisht, kemi që ndetyruar dhe ti pranojmë, dhe ka një situasje numër të konsiderushëm, zënsish. Ashtu si që edhe ka dhe paka shumë edhe lëvizje veçanërishti a shtetit, bashkim familjar, e të tjerë. Ndërko, sot që flasim, ne i kemi të pajisu në zënsit me Libra, në zënësit gjatë kohës që u punua për uh, rifreskimin apo për forcimin e njohurive, urive. jo vetëm u zhvillua në uh, situash orë mësimi për uh, përforcim njohurish, por edhe u pajisën me libra. Që që në ditën e partë mësimit, sot uh, në janë me libra në bitavolin. Edhe në infrastruktur, jemi përpjekur të kemi ato parametrat, dhe bashkia ka investuar kote e fundit për luerjen, për, për kushtë e më të mira i gjenosanitare. Shku që, që me ndojmë që në përgjithsi në kuadrë të rezikun pandemimik, por dhe të, fil, të një fillimit të mbar, me ndojmë që shkolla i ka përmbushur të gjitha detyrimet referuar dhe planit a fatmesëm. Shkolla jonë këtë vit kërkon të përfajsojt me nëzënës sa më cilësor dhe fitues në Olimpiada. Kërë është synimi.